Ditën e sotme të dashur miq, kemi vendosur të rivizitojmë edhe një herë një ndër qendrat më të bukura ku ekspozohen gjërat të cilat vërtet na hyjnë në punë, siç ka të bëjë me ndriçimin, siç ka të bëjë me hidrosanitaret, ka të bëjë gjithashtu edhe me një gjë vërtet shumë të rëndësishme që është çillat, sistemet çillara. Ju e keni parasysh, e keni dëgjuar, e në fakt janë një shpëtim për shtëpitë e çdo kujt. E sot ne do ju tregojmë se si funksionojnë ato dhe anët e mira patjetër. Kemi zgjedhur teore. Por përpara se të shkojmë dhe të flasim për çillarat, ne duam që t'ju njoftojmë që oferta për sa i përket paneleve diellore, të cilët i kemi prekur së bashku në Teoren, vazhdon. Kështu që nxitoni të bëni tuajat, duke qenë se dielli është në sasi të pa limit. E kemi si saç diellin, kështu që mund ta shfrytëzoni në maksimum për të marrë rrezet e tij e për ta edhe për të kursyer sigurisht energji. Mirë, po përpara se ne të shkojmë tek çillarat, sigurisht është e pamundur që të mos i hedhim një sy atë çfarë Teoren ofron në showroomin e tij ku jemi ditën e sotme këtu tek rruga e Kavajës pranë policisë bashkiake. Besoj e njihni të gjithë sepse është një ndër pikat më kyçe, le ta quajmë, për sa i përket blerjeve të zgjuara. Ajo që doja të thoja në fakt për sa i përket Teorenit, në momentin e parë që hyn në këtë sallon gjigant, sallon 2 katësh, ke çfarë sheh? Mund të kalosh një paradite të veçantë, mund të kalosh edhe një pasdite vere, pranvere, vere tani. Sidomos në freski dhe duke mësuar gjithashtu edhe tendencat e fundit që kanë të bëjnë me mënyrën e ndriçimit, por gjithashtu dhe arredimit të shtëpisht ashtu siç duhet. Absolutisht që po, dhe në fakt në Teoren keni një gjë shumë të veçantë, çdo 6 muaj ndrohen, çdo 6 muaj vin mall i ri, le ta quajmë në këtë lloj forme, të cilat japin një rifreskim sallonit për të gjithë ata që duan të rinovojnë arredimin e tyre për sa i përket ndriçimit, dua të them, sepse ndriçimi është kryefjala. Mos harroni që është në një markë të madhe siç është Eglo, e në fakt gama është e jashtëzakonshme siç mund edhe ta shikoni. Nga brenda dhe jashtë shtëpisë. Outdoor, indoor, siç quhet ndryshe. Dhe rezistente. Patjetër, rezistenca është kryesorja, sepse ekonomike. Patjetër, kjo është edhe më kryesore se rezistenca, me të drejtën, dhe bukuria, ana estetike. Janë vërtet shumë të bukura. Ndonjëherë edhe humbet kur vjen në sallone të tilla, në showroom të tilla, sepse ka vështirësi në zgjedhjen e materialeve apo edhe të objekteve që do t'i marrësh. Por asnjë panik, këtu ka arkitekt të cilët janë të Teorenit, ju ndihmojnë pafund që ju të bëni zgjedhjen e duhur dhe të kënaqeni pse jo. Ndërkohë që një tjetër të veçantë që ofron tregun shqiptar Teoren janë edhe hidrosanitaret. Unë do shkoj t'i hedh një vështrim të shpejtë, me që Albani ka shumë kënaqësi të njehet me çillerat dhe funksionimin e tyre, do të shkoj tek çillerat. Mos harroni edhe një herë ofertën për sa i përket paneleve diellor, e cila vazhdon. Keni disa llojesh dhe mund të zgjidhni më të mirën që vetëm Teoren ofron. Dhe kemi një javë me oferta. Një javë fest në Teoren. Duke filluar nga data 13 Qershor deri në datë 18 Qershor, Teoren ofron fest të madhe. Nga mëngjesi deri në darkë do të keni mundësinë që të merrni oferta, mund të shijoni pije, ëmbëlsira gjithashtu dhe të shihni ajo çka është më e rëndësishme, tendencat më të fundit. Tani unë do të lë të shkosh realisht të shikojmë hidrosanitaret, sepse ka marka shumë të rëndësishme botërore, siç është Klupi, dhe marka të tjera që janë vërtet shumë rezistente, që ju duhet t'i zgjidhni për të harruar pastaj ndrimin e tyre etj. Në momentin që vendos një grup, siç quhet ndryshe, grup dushi apo grup lavamani të Kludit dhe të kompanive të tjera që Teoren ofron, harrojeni për t'i ndryshuar. Pse do thoni ju? Sepse vërtet janë shumë rezistente. Kështu që rrugë të mbarun, po shkoj takoj Patris. Po shkoj të shoh hidrosanitaret. Këtu është një nga linjat për sa i përket hidrosanitareve, është Esedra me famë botërore për sa i përket cilësisë dhe qëndrueshmërisë. Janë shumë të bukura, vaska, lavaman, sipas dëshirës për të arreduar banjot tuaja. Banjoja duhet të jetë rehatim më vete, apo jo? Sigurisht që hidrosanitaret duhet të kenë edhe një mbajtëse të mirë, duhet të kemi edhe mobilje të mira
të banjës që të jenë rezistente. Këto mund t'i gjeni gjithashtu në teorenë së bashku me të gjithë aksesorët që i duhen banjës së vërtet të mirë. Këtu shoh që është marka Klip. E përmendi edhe Albani pak më parë, marka gjermane rezistente, tashmë dihet produkti gjerman në tregun shqiptar, në teoren vjen ai cilësori. Përmenda pak më parë në fakt aksesorët janë vërtet të veçantë e ato sigurisht që i gjeni në teoren së bashku me mobilje të tjera moderne, klasike që i përshtaten banjës suaj. Ndërkohë do të shkoj tek një linjë tjetër, e cila është shumë e dashur për shqiptarët, është linja spanjolle GRB me grupet e dushit, të lavamanit gjithashtu dhe me materiale që sigurisht i rezistojnë ndryshkut, klorit, madje ky dushi ka një të veçantë, sepse të gjithë papastërtit i kalon nëpërmjet filtrit që ka brenda në brendësi të saj. Ky grupi këtu është i bardhë, i bukur, përdoret për anijet dhe tragete. Imagjinoni se sa rezistent është. Edhe për mbyllje, për ne femrat, abazhurët i japin bukuri shtëpisë. Mund ta bëni minimaliste atë, të vendosni një abazhur të tillë, e keni zgjidhur. Shtëpia juaj është shkëlqim, është me dritë. Unë përqendroj edhe pak tek abazhurët, ndërkohë që ju pret Albani, i cili do t'ju njoh me chillerat, funksionimin dhe pse duhet i keni në shtëpi. Ndiqeni. Si që thamë edhe në fillim, në fakt një ndër elementet kryesor që ditën e sotme duam të ekspozojmë për gjithë ju që jeni duke na ndjekur janë sistemet chillera, që teoren, me thënë të drejtën, i ofron jo vetëm në çmimet më të mira, por me sigurinë maksimale, duke qenë se në Shqipëri ka sjell një ndër firmat më të mëdha botërore, sidomos europiane, mos e harroni këtë, po Europa është, le ta quajmë, motori i ekonomisë të gjithë botës për sa i përket pjesës së chillerave. Shafoto quhet marka, dhe Patris është gjithmonë miku im i cili ditën e sotme do na shpjegoj paksa se si funksionojnë ato. Patris, faleminderit që ditën e sotme do ndash kohë me ne për të treguar këtë inovacion, sepse është inovacion. Është kënaqësi si gjithmonë. Sot do flasim pak për chillerat që ndryshe njihen me emrin pompa nxehtësie. Pompat nxehtësisë kanë një karakteristikë të përgjithshme që shfrytëzojnë burimin e energjisë nga ajri i jashtëm, paktën rasti jon që është një pompë nxehtësie ajër-ujë, dhe duke marrë energji termike nga ajri, i cili është një burim falas, po themi, nëpërmjet proceseve që zhvillohen pastaj me energji elektrike, komprimimit, arrin në
të transmetojnë energjinë termike të fituar, ngrohje ose ftohje në ambientet tona. Praktikisht, pranë banesat tona. Praktikisht, për ta thënë edhe më thjesht, ajri është indikatori kryesor dhe është, le ta quajmë, përquesi i energjisë, i cili e ngroh ose e fto ujin, apo jo? Se po bëj si ekspertur, po me ekspertur. Jo, shumë mirë, do të ndërpreja në mos që ngroh ose fto ujin që do të na shërbejë për ngrohjen e ambientit. Atëherë, duke qenë se flasim për një sistem hidrik, do të thotë që gjithë instalimet brenda ambientit kudo veproj pajisja janë të shtruara me tubacione të cilat qarkullojnë ujë, si për ngrohje, si për ftohje, dhe pompa e nxehtësisë, që është ky gjenerator nxehtësie që kemi këtu, pra chilleri, njohur ndryshe, thjesht e merr temperaturën ose energjinë termike të ajrit nga jashtë dhe nëpërmjet komprimimit e transmeton ato në ujë, i cili pastaj qarkullon nëpër shtëpi duke na dhënë ngrohje ose ftohje. Kjo është një, më fal se kjo është një sistem inovativ me sensin e asaj që energjia elektrike që përdoret për të arritur këtë proces është shumë e ulët. Domethënë kemi një sistem i cili na kursen energji mjaft, pra shumë ekonomik. Është shumë ekonomik. Në fakt dua t'i mshoj kësaj pjesës sepse duke parë një gjë kaq të madhe, të trëm paksa në fillim thua, "Wow, mos më harxhon shumë energji elektrike." E në fakt ai kursen maksimalisht dhe është një objekt i cili ju do ja ndjeni realisht vlerën me kalimin e viteve, s'ka kufsha. Është një sistem i cili ti e vlerëson që në momentin e parë që e vën për shumë arsye, po kryesisht për pjesën e kursimit të energjisë elektrike, patjetër. Pastaj flasim për një motor të madh, siç tham këtu, po mos harrojmë që një motor me përmasa të tilla është në gjendje të mbajë një ambient, po themi, pra të ngrojë dhe të ftojë një ambient me përmasa të paktën 80, 90 deri 120 metra katror, në varësi edhe të izolimit termik, që është shumë i rëndësishëm në raste të tilla, por vërtet është një pajisje e madhe, po nuk është më e madhe se një kondicioner normal, që është për një dhomë, ose për një dhomë të madhe, për një dhomë për një sallon. Po flasim për një sistem i cili transmeton nxehtësinë në gjithë shtëpinë, dhe kur themi transmeton nxehtësi është ngrohje ose ftohje. Dhe përveç kësaj ka dhe avantazhe tjera. Për shembull, nëpërmjet një sistemi hidrik, siç është chilleri, mund prodhohet edhe ujë sanitar, ujë ngrohtë sanitar. Pra eliminojmë automatikisht edhe pjesën e bojlerave elektrik, që janë një konsum i madh i familjeve shqiptare për sa i përket energjisë elektrike. Është diçka të paktën 25 vjet që përdoret edhe e dëgjojmë shpesh në mënyrë të rëndomt, ndizet dushin, fiket dushin, që të lajmë dhe mos lajmë, ndërkohë që burimin e energjisë e ke me shpim shumë tjerë. Në fakt duhet ta theksoj këtë gjë sepse në këtë rast keni kursyer edhe energjinë elektrike për ngrohjen e ujit. Përfitoni me një sistem të vetëm, jo vetëm ngrohjen e shtëpisë, por edhe ngrohjen e ujit. Madje mos gabofsha, mund të lidhet edhe me panele diellore. Patjetër, sistemi i chillerit është një sistem duke qenë prap hidrik, siç folëm më parë, është në gjendje të lidhet me gjithë sistemet hidrike të mundshme. Një nga ato është edhe paneli diellor, i cili ngroh ujin sanitar dhe ja transmeton korridorit, i cili ka bashkëngjitur chilleri, rastin ton, dhe energjia që merr nga chilleri, pra nga pompa nxehtësisë, energji elektrike është shumë e vogël, pasi pjesa më e madhe merr nga paneli diellor. Pra reduktohen kostot edhe më shumë, edhe pse ishin të reduktuara, pse ishin kosto shumë të ulta të energjisë elektrike, reduktohen edhe më shumë me këtë formë, me këtë bashkëpunim. Mua më pëlqen shumë të mshoj faktit që sistemi i chillerave na ndihmon shumë për të ulur shpenzimet ndaj sistemit të ajrit kondicionuar në shtëpi. Përveç faktit të anës estetike në çdo dhomë kemi ato të vendosura, edhe chilleri sigurisht do ketë si quhen që fan coil, janë pajisje hidrike. Janë pajisje, pra, por nuk do keni më nga 3-4 motor në çdo dhomë jashtë në mur të vendosura. Keni një, është anë estetike dhe më pas është anë e kursimit, të kursen shumë më shumë se sa kondicionerët. Patjetër është një sistem qendror i cili vendoset vetëm me një motor, siç tham më përpara, dhe shpërndarja bëhet nëpërmjet fan coilave, që janë pajisje të cilat qarkullojnë ujin të ngrohtë apo të ftohtë në varësi të stinës dhe nëpërmjet ventilatorëve e fryn. Edhe ato janë pajisje ekonomike, pasi janë inverter, sikurse edhe pompa nxehtësisë është me parimin inverter, pra nuk konsumon energji fikse në gjithë kohën, por e konsumon energjinë në varësi të kërkesës që ne kemi. Pra në varësi të asaj që ne i kërkojmë, në varësi të temperaturës që i kërkojmë, në varësi të mënyrës si e duam në ambientin, ngrohtë të ftohtë, ashtu edhe punon pompa, punon me regjimet ndryshme. Me regjimet ndryshueshme në varësi të asaj që e komandon. Tani duat më shpjegosh diçka, të lutem? Kjo këtu çfarë është tani?
Sigurisht është pjesë e qillave, po ma shpjego mirë se çfarë do të thotë. Atëherë qillëri, pra pompa e nxehtësisë është me dy pjesë për bërë. Është pjesa e jashtme, e cila është pjesa e motorit, dhe është pjesa e brendshme, e cila përmban centralën elektronike dhe pjesën e qarkullimit, pra pompën e qarkullimit, grupin e qarkullimit të lëngut brendshëm të ujit në rastin konkret. Është një pajisje që është më thonë sa pak më delikate se kjo e jashtme dhe vendoset një vend pak më të mbrojtur, paktën nga kushtet atmosferike, sepse ndërsa pajisja e jashtme nuk ka probleme të tilla patjetër me temperaturën, me lagështirën, me gjithë parametrat dhe ndryshimet e tyre. Nuk ndikohet fare nga faktorët atmosferik. Pajisja e brendshme është pak më delikate në sensin e asaj që ka pjesë elektronike, ka pjesë pak më delikate, ka tastierën edhe konsiderohet si pajisje brendshme. Thjesht do të jetë pak më e mbrojtur, pak më e ruetur, sepse është një pjesë e rëndësishme, është truri po themi i sistemit që lidhet me centralinën e brendshme ose me termostatin. Kjo për shembull mund vendoset në një bodrum, nëse ke bodrum, ëh? Kjo mund vendoset në një bodrum, kjo mund vendoset në një balkon të mbrojtur, kjo mund vendoset në një aneks sepse ka një përmasë një dollap. Mund vendoset brenda një dollapi, nuk përshësim. Po, shumë mirë. Dhe daljet ka dhe kitin e vet, e cila vendoset në mur me gjithë daljet gati dhe ti vetëm vendos pajisjen, nuk kemi tuba të varur, nuk kemi probleme estetike ta fillojnë natyrë. Edhe është i bukur me të drejtën, edhe dizajni është shumë interesant. Po le të themi që nuk është më i shëmtuar se një frigorifer që kemi gjithë shtëpiat tona. Kjo është shumë e vërtet me të drejtën. Mirë, ky është një ndërlojë. Do prekim edhe dy llojet e tjera, po ama dua të më flasësh pak për shafoto për këtë firmë. Pse është zgjedhur kjo firmë, kjo logo, kjo markë e njohur, me të drejtën, për ta sjellë në Vallëson? Është zgjedhur shafotoja sepse është një markë, është një brand, më saktë, shumë i fortë në Europë. Në lidhje me ngrohjen, me sistemet e ngrohjes, është shumë e vjetër, është nga të parat në Francë. Është motorë për këtë Europa. Është 100 vjeçare si kompani Shafato, është franceze, është nga të parat në Europë që ka prodhuar kaldaja dhe që gjithmonë ka ecur në mënyrë inovative duke i modifikuar, duke ndryshuar, duke qenë e para në Europë që jep një standard të ri kaldajave dhe sistemeve hidrike. Dhe së fundmi, prej të paktën rreth 20 vjetësh, mos gaboj, është pjesë e grupit Ariston. Pra, kur themi Shafato, themi dhe Ariston, që është një kompani shumë e njohur në të gjithë botën. Po në shqiptarët e duam shumë. Patjetër, është një nga të parat në treg që ka hyrë që në momentin që ka pasur treg tillë në Shqipëria dhe Shafatoja është thjesht një markë e saj, por që në vetvete ka histori shumë vjeçare. Shumë vjeçare. Lidhje me sistemet. Një shekullore i bie. Dhe është e shkëlqyer. Ndalemi pak tek ky sistem këtu. Patjetër. Sigurisht që është sistem chiller është ky, thjesht tani më bëj pak diferencimin. Këtu kemi të bëjmë një sistem me pompë nxehtësie, por që është një sistem që funksionon me dy burime energjie. Që do të thotë me burim energjisë elektrike, e cila punon pompa e nxehtësisë që kemi këtu, por ndërkohë është e abinuar, pra bashkëpunon me një kaldaj gazi që punon me burim energjie lëndë djegëse. Me gaz, siç kemi edhe ne këtu, me metan ose me propan, varësisht me GPL që njihet ndryshe. Është një sistem që funksionon më së miri në gjatë stinës dimrit, mund të përdorësh të dy motorët, si atë të energjisë elektrike si këtë të gazit për sistemin e ngrohjes dhe për sistemin e ujit sanitar, dhe gjatë dimrit përdor pompën e nxehtësisë, gjatë verës, përdor pompën e nxehtësisë për freskimin e ambienteve. Shqipëria, si shumë vende tjera të Europës, pritet që shumë shpejt ta ketë gazin në rrjet. Ta ketë gazin, gjithë ta kemi të aksesueshëm në shtëpitë tona siç kemi energjinë elektrike. Në një rast të tillë, jemi një hap përpara me këtë sistemi hibrid, pasi është mundësia që edhe konsumi, që sepse në fund përkthehet gjithmonë konsum para, konsumi të jetë shumë i vogël, duke pas të dyja mënyrat dhe të dyja sistemet në shtëpinë tonë. Patrice, në gjithë të kohë, si ka qenë qasja e shqiptarëve, e klientëve shqiptarë për sistemet të chillera? Domethënë, a janë interesuar aq sa duhet? Sistemet të jemi të qartë, të mos bëjmë le ta quajmë nga këto hamendësimet e kota. Është një sistem i cili kushton më shumë se sa kondicioneri. Kjo është më së normale. Ama të kushton shumë më shumë se sa kondicioneri. Kostot, mënyra si e shikojnë koston e një produkti është relative, të paktën në këtë fushë. Pse? Sepse vërtet një kondicioner normal ose një kondicioner VRF siç njihet me gaz, blihet më lirë, montohet dhe funksionon. Dhe okay, ftoft dhe ngroh. Po, jo gjithmonë, po, kryesisht po. Kemi në rastin e chillerit kemi një efikasitet shumë të madh. Që do të thotë, një chiller i tipit një pompë nxehtësie tipit Shafato si kjo që kemi këtu, nuk dështon deri të paktën minimalisht deri -20 gradë Celsius në dimër. Deri -20 gradë Celsius temperaturë e jashtme, ne brenda kemi
standardin dhe komfortin e temperaturës që ne duam që tolerant, një fjalë. Absolutisht, është e pamundur ndodhi. Pastaj kemi pjesën tjetër që konsumon shumë më pak se një kondicioner. Për të marrë një shembull thjesht nëse mundem, një pompë nxehtësie 8 kW termike, e cila mbulon relativisht afërsisht po themi një ambient banimi nga 80 deri 120 m2, në varësi edhe të izolimit termik që ka. Konsumon jo më shumë se 2.5 kWh energji elektrike. 2.5 kWh energji elektrike është konsumi afërsisht i vetëm një boiler elektrik ose i vetëm një kaloriferi elektrik, dhe sigurisht edhe një kondicioner tek si shpërdoren në shtëpiat tona ka një konsum shumë më të lartë se sa një sistem i tillë chiller. Kështu që ja vlen, realisht ja vlen. Dhe është në modë tani. Është futur edhe në mendësi, sepse moda është relative, po. Më shumë se në modë është funksional. Është diçka që është një sistem që instalohet një shtëpi dhe ka një funksionalitet shumë të lartë, duke qenë se lidhet edhe me sistemet e tjera, duke qenë se çon ngrohen dhe në banjat tona, gjë që një kondicioner normal nuk e bën, duke qenë se ngrohet dhe ujin sanitar, gjë që një kondicioner normal nuk e bën, duke qenë se i ka më të kollajshme dhe më të thjeshta dhe shërbimet, edhe ka një kozgjatje shumë të madhe. Domethënë ka një garanci goxha të gjatë, por ka edhe një periudhë shumë tepër se ajo që është garanci, e cila mund të rrojë, mbijetoj. Kuptoj, është shumë rezistente dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tani, ka jetë gjatësi. Ka jetë gjatësi, kjo është shumë e rëndësishme në fakt, edhe dihet tashmë që të gjitha ato që teoren tregton, me thënë të drejtën, asnjëherë s'ka lënë baltë. Asnjëherë. Tani nuk po e them për reklam këtë, por realisht kështu është. Ndërkohë, dua të di tani në këtë momente nëse ju i përfshini të gjithë shërbimin, që do të thotë, nëse unë si klient vi interesohem për të marrë një sistem chiller në shtëpinë time, ju i përfshini me instalim, me nuk e di, me kontrolle periodike, se kam përshtypjen ka nevojë edhe për kontrolle periodike. Patjetër, ishte një pyetje me vend, në sensin e asaj që chilleri është një pajisje ose po mund të thësh një pajisje që nuk mjafton vetëm instalimi i saj. Pra, faza parë është instalimi dhe ai duhet bërë mirë. Por faza dytë është edhe mirëmbajtja. Patjetër. Pra, ne shqiptarët e lëm pak pas dorë. Duke qenë një sistem hidrik, është si çdo sistem tjetër me ujë. Pra, si instalimet tona që kemi në shtëpiat, situacionet të përgjithshme të ujit, edhe ky ka nevojë për të njëjtën lloj mirëmbajtje, domethënë filtrat dhe ca mirëmbajtje tjera, të cilat teoren patjetër që i ofron nëpërmjet teoren service, e cila është dega e teoren që merret me instalime, mirëmbajtje elektrike, hidraulike, dhe padyshim sistemeve tona që... A di pse e theksoj këtë? Sepse ndonjëherë njeriu bie në hall, që do të thotë shkon dhe blen një sistem në rastin konkret, një sistem chiller, e pastaj do gjesh edhe teknikun që ta vendosi, pastaj do gjesh edhe servisin që do të mbërmbajë, kështu që tjetër teoreni zgjidh gjitha me një. Duke u nisur nga eksperiencat ndryshme e tonat dhe të tjerëve në vite, lindi dhe ideja e mbylljes kapsulës nga shitja deri tek mirëmbajtja, pra mirëmbajtje e të gjitha, sepse një person dhe unë e ti t'jemi ndje shumë më komod kur i ke të gjitha shërbimet e ofrume dhe je brenda një standardi si ai. Po e them në gjuhën tënde teknologjike, është një qark i mbyllur. Është një qark i mbyllur. Është si qark i mbyllur. Edhe realisht është shumë funksionale, më pëlqen shumë. Tani, për ta përmbyllur këtë pjesë, nuk e di nëse lam diçka pa thënë, apo do përmendim edhe atë sistemin atje? Apo është i njëjtë? Ky sistem është pjesërisht i ngjashëm. Është i ngjashëm. Pjesërisht pasi është vetëm një kaldaj gazi, e cila shërben vetëm për sistemin e ngrohjes të shtëpisë, pra nuk kemi ftorin në këtë rast. Po, funksionon vetëm me gaz. Po. Dhe për ngrohjen e ujit sanitar. Okej, shumë mirë. Gjithsesi, mënyrat janë, ofertat janë, produktet janë që ju të zgjidhni atë çfarë duhet. Tani, duhet të thoj edhe diçka nëse mundem në lidhje me mënyrën e trajtimit të ajrit që bën kjo pajisje, pra ngrohjes e ftohjes. Po. Duke qenë se uji qarkullon në një temperaturë jo më të ulët se sa 4 gradë Celsius, 3 gradë Celsius, bën të mundur që temperatura e cila ofrohet për të freskuar ambientet gjatë periudhës sferës është e një komforti shumë të lartë. Do të thotë nuk kemi probleme shëndetësore pasi një kondicioner normal nxjerr minus temperaturën, dhe diferenca e madhe e temperaturave mund të krijojë probleme pse jo të shëndetësore, përveç se qenies të ftohtë. Koston, kondicioner të ftohtë. Kurse me një chiller është le të themi është goxha më mirë. Ndryshimi i temperaturave është më i vogël dhe
kemi një komfort më të lartë dhe një ndjesim më të mirë. Kam përshtypjen që qilleri ambientet ku operon. Tani ma konfirmoj ti, po kam përshtypjen që qilleri e mban shumë edhe lagështirën e ajrit, e cila është shumë e rëndësishme. Duke qenë sistemi hidrik, duke qenë se qarkullon uji, është shumë më pozitiv drejtimin e lagështirës se sa një sistem me gazi i cili ka tendencën ta thajë më shumë ajrin. Okej. Tani ne ju tham gjithë çfarë duhet ju të dini të dashur miq për shafoto dhe për le ta quajmë të sistemet e qillerave që teoren sjell në vendin ton. Tani ka një datë të shenjtë, po e quaj kështu për teorenin që është data 13 qershor deri në datën 18 qershor, është një javë e tërë kur ju mund të vini këtu në showroomin që është tek rruga Kavajës. Ju e dini tashmë, është bërë një pikë referimi e të festoni bashkë me teoren sepse bën mos gabofsha një Ky dyqan, ky showroom, një vjeç dhe në këtë rast kemi disa ditë fest, sikur sa dhe ju e thatë, dhe do ketë oferta nga më të ndryshme të gjithë produkteve, do ketë çmime vërtet veçanta dhe sigurisht do jetë një arsye më shumë për të ardhur për të interesuar për qillerat. Patjetër. Jo vetëm për qillerat, por për gjithçka çfarë teoren servis këtu në këtë vend, ju duhet vini edhe ta vizitoni. Kaloni një kohë të bukur, seriozisht, sepse është vërtet një ndër showroomet më të bukura që qëndrojnë në qytetin tonë të dashur, në kryeqytetin tonë të dashur në Tiranë. Gjithmonë është kënaqësi të takoj. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Dërgoj të dashur miqtë mi, tani ka publicitet. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në shtëpinë tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet klikoni këtu.